në qovë se taksat e naftës, po themi, qeveria i, më, i merte para 6 muajsh, merte 800 lek për liter, sot së mundë thoi, e po më ra fati muat të marrë 1.300 dhe do marrë 1.300. Dhe dele dhe dikush një funksionari i lartë atje, dele thot që nësë heqim dorë nga taksat, palerë ma pas të e kur flasin edhe për parim të vëshëhet e historira, që sprishet të vëshëhet, sa gjera palidhje fare. Pra, detyrimisht, Parimi bazë është në kohë krizash, parat lihe në duart e qytetarve. Sa më shumë, nuk e zgjidhë do të krizë me para publike qeveria. Nuk bënd do të rishë brënda ditës, brënda javës. Sepse këtu situatat janë, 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 janë të tila që, që mund të percepitojnë nga qastin qast. Ato njerë që dalin në orën pesatje, një shkëndi duan dhe ta djegin gjithë sheshin dhe qeveria nuk mundet të asgjidi me parat që do t'i fusi i herën bugjetin e shtetit, pastaj do bëj një plan se si t'i shpërndaj, pastaj do marri një vendim, pastaj do t'ngrejt sa struktura për t'i shpërndar, ato njerës kanë vdekur dhe resa t'i shpërndaj qeveria. Që që në këtë në të tila raste, parat lihen në duar të qytetarve, sa më tepër, hiqet dorë nga, nga maksimumi taksave, mbahen aqë sa duhen për funksionimin normal, po flasë mi bazë parime, sepse këto njerës që po drejtojnë fatkeqësisht nuk kanë nuk kanë koncepte ekonomike, nuk e dinë se ç'është ekonomia e tregut, nuk nuk e kanë kuptuar këtë sistem. Dhe ky është problemi sepse ne do ta përjetojmë më rën se sa gjithë vendet e tjera të rajonit këtë lloj situate, sepse vendet e tjera të rajonit kanë një koncept shumë më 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 të qartë mbi se si funksionon e ekonomia, ekonomia e tregut. Greqia, bizneseve 20% tha ju jo rritet energi elektrike, jo më tepër, sepse e kupton që biznesi është njësia është që liza që e mban ekonomin këmbë, që e mban shëqërin këmbë, jo ekonomin, për po shëqërin këmbë, sepse duke dashur të mbrosh konsumatorin, është një loj si ti thuash, unë nuk të arris shmimin e energjisë elektrike qytetarve, sepse duhet të mbroj qytetarin, po doja arris biznesi dhe të mbaj biznesi. Kjo është një loj si ti thuash, në kohën e koronavirusit për shemull, unë do të jabi 100.000 lek gjithë qytetarëve që të mbrojnë nga Covidi, por nuk nuk merrem me doktorat, sepse duhet të mbroj duhet mbroj pacientin. Po pacientin nuk mbrohet dot vet, pacientin e mbron doktori. Ti duhet të mbrosh doktorin, duhet të fuqizosh doktorin që të mbroj pacientin. Dhe në kushtet e ekonomisë tregut, ai që e mbron qytetarin, që ia mbron nga çmimet e larta, që e mbron nga papunësia, janë njësi të biznesit. Nuk mund është ti shkatrosh njësi të biznesit, sepse do mbroj qytetarin i ke ul me 20.000 lek faturën e energjisë elektrike qytetarit, i cili edhe ka mundësin të kursej, sepse në dark nuk në kondicionerin, po hel një batani e sipër, dhe ja e kursej paksa, dhe ja ke rrit me 100.000 lek tjera koston, sepse po marrit e mua qmimin dhe gjithë fabrikave që i prodhojnë për të, ne do të rrisim qmimin. Dhe mundet, mundet, që një pjesë e tyre të humbasin edhe rogën, i ke humbur shansin për të marrë edhe rogën, pra i ke kursyër 20.000 lek dhe i ke hum 400.000 lek, sa i do ngellet pa punë, po mbyllën fabrikat. Me 2.600 lek litrin e naftës do mbyllën fabrikat.